Në radio u dha lajmi për vdekjen time të nënës dhe motrës, bardhi rënqeth me rëfimin për momente të luftës që ndruam të gdaja në bodrum me 30 veta. Këngëtari i dashur për publiku Mbardhi ka vendosur mbrëm që të rrëfej përjetimet gjatë luftës në vitin 2001. Bardhi, një shqiptar i Maqedonisë, tregon se si u strehua në shtëpinë e dajave në fshatin Slupçan, ku qëndruan për një muaj në një bodrum me 30 persona, ndërkohë që hidheshin granata. Ai ishte i shtrirë në krevat me sarën ku nisi të tregonte histori në fjalë. Fshati ku ka filluar lufta në Maqedoni tek zona jon në 2 maj 2001 ne shkuam në një maj të gdaja dhe pas 2 ditësh ka filluar lufta në fshatin Slupçan. A i fshat ka luftuar shumë dhe ka shumë dëshmor. Ne kemi ndenjur aty diku një muaj në një bodrum me 30 veta. U garantua shtëpia kur ne ishim duke ndenjur dhe na shpëtoj zoti. Në ato ko, në na për të mosu trembur ne, më ka mësuar poezi, shkrim, ledzim, dhe 24 poezi për një muaj, vazhduam si refugjat në Kosovë në preshev gjatë gjithë luftës, kur i kujtoj momentet e luftës i kam të gjitha në tru dhe i kam si foto, helikopterët kur kalonin isha tre vjeqe gjysëm, u lëshua një lajmë në radio që lajmëroj vdekje në në nësime me dy fëmijët mua dhe motrën, aty vdikë një grua me të njëti nëmër që ka pasur dy fëmijët të ka i fshatë, familja u të shmentë nuk ka pasur telefonat herë, më pas ata folën me babain, babai nuk ka qenë aty dhe derisa e kanë kuptuar lajmin, nuk kanë bër asgjë sepse nuk e kishin të sigurt, sepse kishte vetëm emrin, jo mbiemrin ka treguar ai.